Thumana braktiset nga banorët, në rënoja mbeten vetëm kujtimet e tragjedisë. Familjet e mbetura në pasiguri për shtëpitë nuk u verifikuan nga ekspertët. Akuzat e presidentit për dvoranin do të hetohen nga SPAK. Prokurori shpall mos kompetencën për të verifikuar punën e kreut të KED-s. Glau Konjufca zgjidhet kryetari i kuvendit në Kosovë. Kurti vazhdojnë bisedimet për qeverinë e re, përplasje për presidentin dhe ministrin e brendshëm. Fermerët ankohen për shitjet e vitit të ri. Çmimi i gjelave të detit nuk ka ndryshuar, por nuk ka blerës. Turqia vendos të përfshihet në luftën civile të Libisë, mbështet ushtrinë e qeverisë së njohur nga OKB-ja, vendimi pas marrëveshjes së nënshkruar për ndarjen e kufirit detar. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Një muaj pas tërmetit, Thumana shfaqet e boshatisur jo vetëm nga banesat, por edhe nga banorët. Në qytetin e Vajit, gjurmët e vetme të mbetura janë rrobat në rrënojat e pallateve. Ato pak familje të mbetura kërkojnë ekspertizë për banesat pasi ndihen të pasigurt. Një muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, Thumana të ofron një panoram të trisht, gri dhe të zbrazët. Pa kënd mund të shikosh në qytezen që vetëm 30 ditë më parë përloti shqiptarët mbar. Këto rënoja dhe këto këpuc janë gjurmët e vetme që tregojnë se dikur këtu ka patur jetë. Kjo fushë që pas tragjedisë shërbeu si një kamp i improvizuar me çadra, sot është bosh, pasi banorët janë larguar. Banorët e 9 pallateve të shembura janë strehuar në hotele në zonën e Shëngjinit, të tjerë tek të afërmit. Është e vështirë të bisedosh me banorët e mbetur, aq më shumë të kujtosh datën 26 nëntor, që u solli një kthes të fortë në jetë. Në shtëpi s'kena hyma, dëra ditë se ka ra tërmeti, në shtëpi s'kena u ka dërmu shtëpia komplet, s'kena shme bë më në shtëpi. Tashi, s'na thujnë, në çadër rrimë, qëto si që në shef qëto. Pa ftoft më në çadër më, s'ke, zote e boft mirë më për ne. Thonë se janë të paqartë për atë që i pret, por dinë se gjithçka po e përballojnë vetë. Tashtaj nuk unë foli më, se kush i ka marrë, se kush si merë. Në qoftë në e binë në i gjë, se sot të vdek kush për i kini shqie, për i kini makarona, për masin arakje, me në prumë dorë, hysh më rëlla, për zotin i murën, kush të murët mi marrë, mi thot për. Edhe në ato pak familje të mbetura, ende ka pasiguri në qëndrueshmërinë e banesës. Nuk ka ardhur asnjëri. Qa ju kanë thënë komunë? Komuna ka thënë kam dhënë numrin e telefonit dhe komuna ka thënë që kur mund vinë, mund mos vinë. Në një mujorin e tragjedisë, Thumanën e vizituan dhe grupet e ekspertëve nga Prokuroria e Krujës, që nisën hetimet për 2 pallatet e shembura që shkaktuan 24 viktima. Në Durrës tashmë puna është përqendruar në verifikimin e dëmeve. Vetë banorët akuzojnë se u janë ofruar sekser të kompanive të ndryshme për të shmangur hetimet. Nuk mungojnë as deklarantat se do dërgojnë çështje në strukturën e posaçme antikorrupsion. Një muaj pas tërmetit të 26 nëntorit që shkaktoi 51 viktima dhe dëme ende të pallogaritura në banesa e pallate, në Durrës denoncohet shfaqja e sekserëve të ndërtuesve. Ky banor i një pallati në lagjen 5 të qytetit bregdetar përdor termin KÇK të huazuar nga kryeministri Edi Rama për të denoncuar përpjekjet sipas tij për të mbyllur hetimet. Ndaj paralajmëron se do t'i drejtohet me kallëzim prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Nga nesër mrapa të bëj rrugën për të kalu denonsim SPAK, të jetë denonsim i parë i ndërtimeve kështu. Pa tjetër, ai që ka bërë këtë shtesë dhe ai që ka firmos janë të një llojit në krim. Edhe është krim, se ka tentuar të vrasë gjithë të njerëz nga ajo që ka kursi lekun e tij edhe ka vënë këtë shtesë.
Një muaj pas tërmetit, banorët e këtij pallati janë mes 10.000 personave që përllogëriten se kanë mbetur të pastre vetëm në qarkun e Durrësit. 4.000 janë vendosur në hotele, ndërsa 6.000 përllogëriten ata që jetojnë në çadra, kryesisht në zonat rurale. 3.800 presin bonusin e qeras, ndërsa të tjerë ngjyrën jeshile në hyrje të objektit. Ka një muaj që ne jemi rrugëve me gjithë fëmijë. Verifikimi në terren i banesave është sfida dhe prioriteti i shtabit e emergjencave. Puna është përqendruar në zonën e Ishkënetës, pas së cilës nis në plazh. 68 objekte janë shembur, por shumë të tjera janë në listë. Deri në këtë moment numri verifikime arrin në 25.000 verifikime, këto me tablet. Pra, pa llogaritur a konstatimet që janë bërë në fillim. 23 viktima, qindra të plagosur dhe mijëra banesa të dëmtuara, ishte bilanci i tërmetit të 26 nëntorit, vetëm në bashkinë e Durrësit. 9 zyrtare ndërtues kanë përfunduar në qeli për ndërtimet vrasëse dhe 9 të tjerë janë në kërkim. 10 zyrtare ndërtues janë ende në hetim për cilësinë e ndërtimeve. Situata pas tërmetit është diskutuar edhe në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve të Partisë Demokratike. Basha akuzoi se familjet që nuk votuan në 30 qershor apo që janë kundër mazhorancës nuk janë ndihmuar. Nga ana tjetër, kreu demokrat theksoi se në janar do të prezantohen ndryshimet në kodin zgjedhor për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të reja. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kërkuar kolegjit të kryetarëve të intensifikojnë angazhimin në zonat e dëmtuara nga tërmeti. Në tryezën e zhvilluar mbrëmjen e së njëjtës, ai ka kërkuar gjithashtu identifikimin e familjeve të prekura dhe të shkohet në ndihmë nevojtarëve dhe atyre që nuk kanë marrë ndihmën nga shteti. Të evidentohen familjet që nuk kanë vlerësim për banesat e tyre apo kanë vlerësime kontradiktore, që jetojnë në objekte të shpallur të pabanueshëm dhe nuk kanë ku të strehohen. Rast pas rasti, Partia Demokratike duhet të bëhet zëri i tyre që të dëgjohen dhe të vihet në ndihmë. Burimet shprehen se në diskutime, Basha e ka cilësuar kriminale faktin që pas një muaji nga tërmeti, familjet nuk kanë marrë asnjë ndihmë, sipas tij, sepse nuk kanë votuar më 30 qershor. Paralelisht me situatën pas tërmetit, mësohet se kolegji ka diskutuar edhe për prezantimin e projektit ekonomik të Partisë Demokratike. Edhe një herë Basha ka nënvizuar se zgjedhjet janë e vetmja mënyrë për ta nxjerrë vendin nga kriza. Pas festave, ne do të prezantojmë para qytetarëve propozimet tona për reformën zgjedhore dhe kërkojmë që brenda muajit janar të miratohet reforma dhe t'i hapet rrugë zgjedhjeve vendore dhe të përgjithshme sa më shpejt. Pasi kjo qeveri po e thellon krizën ekonomike, politike dhe shoqërore. Duke folur për reformën zgjedhore, mësohet se kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka theksuar se ekspertët e opozitës janë në hapat e fundit të paketës për ndryshimet. Kreu i Selis Blu ka theksuar se në fillim të janarit do të bëhet dhe një prezantim publik i propozimeve. Padja e ngritur nga presidenti Meta ndaj kreut të KED-s Ardian Dvorani do të shqyrtohet nga SPAK. Prokurori Alket Mersini shpalli mos kompetencën me argumentin se Dvorani është zyrtar i lartë, ndaj dhe çështja duhet të shqyrtohet nga organi kompetent. Në të njëjtën ditë KLP vendosi të miratoj edhe 2 prokurorë në SPAK. Prokuria e Tiranës ka shpallur mos kompetencën për dosin e parë duke e kaluar për hetim prokurisë së posaçme antikorrupsion. Bëhet fjalë për padinë e presidentit Ilir Meta kundër kreut të Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani, të cilën tashmë do ta shqyrtojë SPAK, struktura e posaçme antikorrupsion. Mësohet se prokurori Alket Mersini në vendimin e marrë këtë të njëjtë ka argumentuar se Dvorani është zyrtar i lartë, ndaj dhe të drejtën e shqyrtimit duhet ta ketë një prokurori kompetente. Kështu hetimi për padinë e Metës kundër Dvoranit me akuzat për shpërdorim detyre dhe përvetësim të titullit është në dorën e SPAK. Kallëzimi u depozitua pak javë më parë, ndërsa prokurori i çështjes mori në pyetje presidentin Meta, kreun e KED-s Ardian Dvorani, si dhe përfaqësuar të tjerë të Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Deri tani numri i dosjeve për të hetuar në Prokurorinë e Posaçme Antikorrupsion ka shkuar në 150, ndërsa janë me emërim vetëm 8 prokurorë që duhet të hetojnë 15 deri në 16 dosje secili. Kjo është arsyeja që kreu i SPAK Arben Kraja është drejtuar me shkresë KLP-s për të komanduar me afat 1 vjeçar 2 prokurorë Vladimir Mara dhe Dritan Prençi, të cilët kanë patur në hetim shumë dosje që kanë kaluar për kompetencë të SPAK. Kërkesa e kreut të SPAK u miratua me shumicë votash nga anëtarët e KLP-s. Gjithashtu Këshilli ka emëruar përkohësisht dhe disa prokurorë si drejtues të prokurorive të rrethave. Kuvendi i Kosovës nisi sot legjislaturën e 7 të tij pa mundur të votojë në seancën e parë qeverinë e re. Glau Konjufca është zgjedhur kryetari i kuvendit, edhe me votat e LDK-s. Ndërkohë presidenti Hashim Thaçi u kërkoi palëve të lënë mënjan interesat politike dhe të krijojnë sa më shpejt institucionet e reja.
Deputetët e Kuvendit të Kosovës u betuan në nisje të legjislaturës së re pas zgjedhjeve të 6 tetorit, ndërsa qeveria e re ende mbetet e pakrijuar për shkak të mosdakordësisë mes vetëvendosjes së Albin Kurtit dhe LDK-s së Isa Mustafës. Seancës së parë i munguan kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj, Enver Hoxha apo Bexhet Pacolli, të cilët do të betohen në seancën e radhës. Me 75 vota pro, 27 kundër dhe 6 vota të paanshme, Glau Konjufca u zgjot kryetari i Parlamentit të Kosovës me propozim të Albin Kurtit, por edhe me votat e LDK-s. Menjëherë pas zgjedhjes si kryetari i ri i Kuvendit, Konjufca garantoi se do të kryejë detyrën sipas ligjeve dhe kushtetutës së vendit. Ne ju garantojmë që edhe si kryesi e Kuvendit Republikës Kosovës, që do t'i kryejmë detyrat tona, ashtu siç kërkohet, me shumë nder, sipas ligjeve të Republikës Kosovës dhe sipas kushtetutës tonë, e cila është në fuqi. Me 104 vota pro, 1 kundër, 3 abstenime, u zgjodhën 9 kryetaret e Kuvendit, Arberien Agavci nga Lëvizja Vetëvendosje, Kujtim Shalja nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Memli Krasniqi nga Partia Demokratike. Ndërsa me 92 vota pro, 2 kundër, 2 abstenime, Slav Kosimic nga Lista Serbe dhe Fikrim Damka nga Komunitetet e Pakicës janë zgjedhur gjithashtu në kryetar të Kuvendit. Më herët LDK-ja ka mbledhur kryesin, pas së cilës Isa Mustafa deklaroi se nëse vetëvendosja nuk do bashkëqeverisje, ata janë të gatshëm të votojnë institucionet e reja, por mbeten në opozit. Pra LDK-ja shpreh gatishmërinë që të votojë pas një kusht, me 28 deputet e saj formimin e institucioneve të reja të drejtuar nga lëvizja vetëvendosje. Shprehim po ashtu gatishmërinë të votojmë kandidatin e lëvizjes vetëvendosje për kryetarin e Kuvendit, si dhe qeverinë e lëvizjes vetëvendosje pa LDK-n, nëse ata nuk janë të gatshëm që të bashkëpunojnë me ne edhe të bashkëqeverisin. Pas konstituimit, nuk ka munguar edhe urimi nga presidenti Thaçi për nisjen e legjislaturës së 7. Thaçi kërkon prej të zgjedhurve të popullit të lënë anash interesat politike dhe të punojnë për krijimin sa më të shpejt të institucioneve të Republikës së Kosovës. 613 efektiv të policisë së shtetit, Gardës së Republikës dhe SHQB-s do dalin në pension janarin e vitit që vjen, për shkak se mbushin moshën 55 vjeç. Qeveria ka miratuar një vendim i cili nëse do të miratohet në parlament, parashikon se pas shkëputjes së marrëdhënies së punës, në momentin e plotësimit të vjetërsisë 30 vjet, ata përfitojnë trajtim me gjysmën e pagës, duke marrë një pension që varion sipas gradave nga 23 deri në 50.000 lekë në muaj. Qeveria ka miratuar në mbledhjen e fundit një projekt ligji i cili nëse miratohet në parlament do të nxjerrë në pension 613 efektiv të policisë së shtetit, Gardës së Republikës dhe SHQB-s. Drafti rregullon trajtimin financiar për efektivat pas daljes së tyre në pension, duke përcaktuar 2 kritere, plotësimin e moshës 55 vjeç dhe 30 vjet vjetërsi në punë. Sipas përllogaritjes në relacionin shpjegues të projekt ligjit, në Policinë e Shtetit kriteret e mësipërme plotësohen nga 585 efektiv në muajin janar të vitit 2020, ndërkaq nga Garda e Republikës pritet që ligji të prek 21 efektiv, kurse nga SHQB-a 7 punonjës. Për efektivët që plotësojnë këto kritere në të 3 institucionet në varësi të Ministrisë së Brendshme, trajtimi financiar është në masën 50% të pagës mujore neto në momentin e ndërprerjes së marrëdhënieve të punës. Në Policinë e Shtetit, pas miratimit të ligjit në parlament, pritet të preken 5 drejtues të parë, 22 drejtues, 28 kryekomisar, 35 komisar, 97 nënkomisar dhe 398 inspektor. Ndërsa trajtimi i tyre financiar do të varjojë nga grada më e lartë me 45.000 lekë në muaj deri tek inspektori me 26.000 lekë në muaj. E njëjta skemë do të funksionojë për Gardën e Republikës, ku grada më e lartë kolonel do të marrë 45.000 lekë në muaj, pas daljes në pension, ndërkohë që grada më e ulët kapter do të paguhet me 23.000 lekë në muaj. Për efektivat e SHQB-s parashikohet një trajtim më i mirë, pasi 2 zëvendës drejtorët që preken do të paguen me nga 50.000 lekë në muaj, ndërkohë që kryeinspektorët do të trajtohen me 38.000 lekë në muaj. Festa e gjelit të detit në Fier u kthye në një panajër ankesash. Ata u ankuan për rënje të shitjeve, edhe pse në krahasim me një vit më parë, fermerët thonë se çmimi nis me 700 lekë për kilogram. Fermerët e Cakranit i kanë kushtuar një festë të veçantë gjelit të detit, shpendi të konsideruar mbreti i tavolinës së festës së vitit të ri.
Mbështruesit nuk e ka rritur çmimin, por ankohen se shitjet kanë rënë. Ashtu si një vit më parë, gjeli shitet me 700 lek për kilogram, ndërsa pula me 100 lek më shumë. Çmimet janë të arsyeshme, madje vjet të shkojnë më shumë, si vjet me 7.000 lekësh, po është sepse ka rreze të lartë si mish. Po tërheqja është me pak si vjet në vjet. Ka një çik nuhatje, jo se është shumë, po ka pak nuhatje. Në panairin e prezantuan edhe të gatuar me përsheshin tradicional krahas gatimeve të tjera të zonës. Synimi është promovimi i produktit lokal dhe afrimi i blerësve me fermerët. Padyshim nuk mund të mungonim këtë vit në Cakran dhe është një mbyllje shumë e mirë që i bëjmë 2019-s, duke mbyllur me festën e gjelit detit këtu në Cakran. Jo pa qëllime kemi lënë edhe në këto ditë fundit të vitit, edhe për të vazhduar promovimin e vlerave të kësaj zone të mrekullueshme, por edhe për t'i dhënë mundësinë qytetarëve të ndryshëm për të bërë blerjet e fund vitit, kryesisht në gjelin e detit. Cakrani është një prej zonave të njohura për mbashtrimin e gjelit të detit, ku disa fermer i çojnë tufat deri në 500 shpend, por vit pas viti ata janë ankuar për rënien e shitjeve, pavarësisht se siç thonë, janë përpjekur të mos rrisin çmimet. Me një vendim të papritur, Turqia ka vendosur të përfshihet në luftën civile të Libis, duke mbështetur ushtrinë e qeverisë së njohur nga UKB. Kjo lëvizje e Turqisë vjen pas marrëveshjes së nënshkruar më parë me Libin për ndarjen e kufirit detar, një marrëveshje që kundërshtohet nga komuniteti ndërkombëtar me në krye Greqinë.